Prime Minister, leaders, just to compliment very briefly what the Commission has said. Nderuar kryeminist, të dashur udhëheqës, thjesht për të plotësuar atë që u tha. Së pari, udhëheqësit që i kemi të pranishëm sot, dhe në fakt vetëm për para pak javësh në Shkup, kjo tregon në vetvete, është dëshmi për angazhimin tuaj, dhe kështu tregohet edhe ritmi i shpejt për cilën foli edhe komisioneri. Pra, për të ecur përpara, duhet që ky ritëm të jetë i qëndrueshëm, duhet udhëheqet nga lart që zbatimi të ndiqet. Së dyti, nuk bëhet fjalë të vetëm për udhëheqësit vetë, po siç e tha edhe kryeministri Rama, kjo është i përpjekje e të gjithë shoqërisë, edhe institucionet e pavarura duhet të bëjnë punën e tyre për këto ndryshime, për ndryshe nuk do t'ja ndalim ban që të arrihet gjithçka për këtë rritje që ne kërkojmë. Së treti, vënia në zbatim është e vështirë, nuk është diçka e lehtë. Është e vështirë për vendet e rajonit, sepse ato vende do duhet që të bëjnë disa ndryshime ambicioze në legjislacion për ta parafruar ato me standardet e bashkimit evropian. Është gjithashtu e vështirë sepse disa nga vendet, për shembull, ose disa nga nismat duhet jenë tërësisht funksionale, si për shembull qefta. Pra edhe për ne nga ana jon duhet jemi gjithkohon aty për ju, për krah jush. Dhe pika e katërt që dëshiroj të them është që ritmi është i lartë, por na ka mbetur vetëm një muaj për të përfunduar agjendën e reformave, sepse e di që ligjvënësit do të miratojnë të ligjet e dura deri në fund të prillit, cilësia do duhet jetë shumë e lartë. Ne na keni krah jush, por ora po ecën dhe në 4 javët në vijim ne do të na duhet që të kemi një produkt të një cilësie shumë të lartë në mënyrë që paratë, fondet të fillojnë të hyjnë në maj dhe përpara pushimit të verës. Faleminderit.